Kjo vjen rradh parë njëherë se çdo rrugë ka një projekt ide. Dhe projekt ideja bëhet për të parashikuar sepse mund të ketë 2-3 projekte. Varet se kush nga rrugët është, nga projektet është më ekonomik. Dhe për këtë punë bëhen projektet. Që të llogarisim sa eficiente është një rrugë. Se nëse nuk do llogarisim, kemi lek pafund dhe do bëjmë rrugë, i bëjmë pa projekt dhe bëjmë projektin mbas rrugës. Sepse kemi lek, por projekti bëhet që në fillim për të llogaritur sa është fondi që kemi në dispozicion dhe sa na duhet për rrugën. Fakti që këtu rrugët kanë nisur në shumicën e rasteve pa shpime gjeologjike, quhen në gjuhë teknike, po janë studime gjeologjike që shikojnë informacionin e tokës, e nën tokës dhe pa rilevime topografike, që janë matjet faktike të terenit, bën të mundur që nuk llogarisin sakt gërmime dhe mbushjet dhe fillon dhe fryen projektet me fonde shtesë, Këto janë të qëllimshme për të Përfituar sa më shumë nga buxheti i shtetit dhe për të vjedhur, ta themi kështu, si qytetarët të kuptojnë më mirë. Ka konkurrencë? Nuk është se Shqipërisi mungojnë inxhinierët. Inxhinierët po ikin nga vendi për shkak të skemave monopolistike që kanë krijuar shteti. Që do të thotë, një tender është para përcaktuar se kush do ta marrë, e dinë gjithë se kush do ta marrë dhe të gjitha letrat për tender bëhen kot. Këtu desha të ndalem, ka konkurrencë në tendera? Si funksionon në këtë procedurë? Nga përditshmëria ime funksionon kështu, ti mund të kesh marrëdhënie shumë të mira me drejtorin e RSH-s, mund të kesh marrëdhënie shumë të mira me deputetin e zonës, mund të kesh marrëdhënie shumë të mira me ministrin e linjës dhe merr tenderin. Çdo gjë tjetër është fiktive. Ne kemi parë zonjën Balluku e cila ka folur një vit më parë për këtë aks rrugor shumë të rëndësishëm, sikundër është rruga Korçë-Erste, ku ka thënë se në muajin qershor ne do ta inaugurojmë këtë rrugë, e cila në fakt jo vetëm që nuk është inauguruar, muaji qershor ka kaluar, edhe shohim skandale të tilla ku sigurisht ne kemi qenë në raportime të drejtë për drejta me kolegen Lorena Koldra teksa rruga është shëmbur në kohën që ajo raportonte. Pse, keni një koment për të gjithë këtë propagandë të autoriteteve të rëndësishme, personazheve të rëndësishme të politikës edhe jo vetëm, po ashtu në krah të zonjës Balluku kemi parë edhe kryetarin e bashkisë së Ersekës? Detyra e qeverisë dhe kryetarëve të bashkisë është bëjnë propagandë. Detyra e institucioneve, si kontrolli i lartë shtetit, është të hetojnë propagandë që bëhet. Tu nuk është çështja vetëm ke propaganda, tu çështja është që të gjithë janë në gjumë. Tu edhe qeveria bën propagandë, po edhe institucionet që paguhen nga taksat tona dhe që duhet të hetojnë dhe të monitorojnë të gjithë veprimtarinë janë në gjumë, nuk hetojnë, nuk kontrollojnë dhe të gjithë presin nga SPAK-u. Ndërkohë që ne kemi edhe prokurori rrethesh. Nuk është në rastin konkret, prokuroria e Korçës, e qarkut të Korçës, mund të reagonte më herët në lidhje me këtë gjë? Patjetër. Pse nuk ka një reagim? Se di. Ju keni bërë një denoncim si inxhinier, duke ju drejtojmë ju sepse ju e keni nisur ta bëni më evident këtë problem. Për këtë rast unë kam ezauruar gjitha hetimet e mia administrative që do të thonë nuk kam vënë dhjen, kam bërë kallëzimin SPAK, po kam vënë dhjen edhe prokurorinë e përgjithshme. E cila ka qenë përgjigje që ju kanë. E cila prokuroria e përgjithshme i ka dërguar një shkresë prokurorisë së Tiranës, se çe lidhte prokurorinë e Tiranës me rrugën e Kolonjës e di vetëm prokuroria e përgjithshme. Kjo shkresë që ju dërguar prokurorisë së Tiranës duhet i dërgojë prokurorisë së Rrethit Korçë dhe të fillonte hetimet në lidhje me rrugën. Prokuroria e Tiranës më kthen një përgjigje që nuk është pjesë e jona dhe normalisht është jashtë territorit të prokurorisë së Tiranës. Ju keni thënë që inxhinieria nuk të lënë të gabosh, po po ashtu keni thënë që SPAK-u i ka të gjitha provat. Besoni te institucioni i SPAK-ut pas të gjithë këtij skandali tani më që u bë evident në sytë të gjithë shqiptarëve përpos faktit që ju e keni denoncuar edhe më herët, sepse ju personalisht i keni ditur problemet, ne nuk i kemi ditur si qytetar. Edhe si gazetar. Edhe si qytetar unë i kam bërë publike edhe për qytetarët, varet sa kanë arritur. Besoj ke institucionet patjetër, se nëse zot besoja do ikin edhe unë nga Shqipëria. Sigurisht që besoj. Kjo është arsye që po riktu. Zënë Zarko, a kemi ne rrugë problematike? Ju folët që Shqipëria ka inxhinier shumë të mirë, po rrallë ndodhë si ju që të dëgjojmë inxhinier të cilët të evidentojnë dhe të sjellin në vëmendje probleme në strukturë, qofshin në rrugë
në ndërtesa edhe jo vetëm. Kemi ne probleme të mëdha me inxhinierin vend? Mënyrën se si ndërtohet? Ka shumë probleme të mëdha dhe të gjitha vinë si shkak, e kam përmendur dhe në këtë studio dhe në studio tjera, vinë si shkak i një sektori që është pranë Ministrisë së Infrastrukturës, që është sektori i licencimit, i cili licenson, pa fund, por nuk kontrollon asnjë që licenson. Dhe ne sot kemi probleme të natyrës që inxhinierë që kanë 10 vjet që jetojnë jashtë territorit shqiptar, licencat e tyre i ketë drejtues teknik në kompaninë shqiptare. Domthonë, këto institucione nuk ushtrojnë detyrat që ka dhe kemi këto pasoja. Patjetër që ka probleme jo vetëm në rrugë, ka edhe probleme edhe në rrugë tjetër. Cilat janë rrugët dhe osa akset rrugore problematike? Sa ka shkuar vlera e rrugës Qukës si Aploç? Është po ashtu një aks problematik. Edhe në fund fundi do jetë një rrugë panoramike që nuk do t'i shërbej vendit. Ka sfumuar koridorin 8, atë që ka filluar tani të gjithë vite, gjithë ato atë buxhet ta kishin hedhur ke koridori 8, minimumi do kishim një rrugë me 4 korsi, drejt nga qyteti Elbasani drejt Korçës. Të gjitha ato shifra të fryra që në fakt ne paguajmë për rrugët, si në rastin konkret rruga Korçë-Ersek, po edhe rruga që aksi rrugor që ju sapo përmendët, i sjell një kosto shumë të lartë të vendit, qytetarëve, çfarë pasojë është sjell kjo mbas? Pasojat janë nuk rriten pensionet, nuk ka fonde për fermerët, do thotë gjithë ata fermerët që duhet merrin një subvencionim nga shteti nuk e merr dot, si në naftë, si në aksesorë të tjerë. Këto janë pasojat. Kurse përgjigjes të thashë është kontrolli i lartë i shtetit, të cilët sot i ke në gjumë një letargji totale. Ju ka kontaktuar dikush zotin Nazarko për gjithë këtë denoncim që ju keni bërë 3 vite më parë, po sot më shumë se sa kur keni ngritur zërin përpara një skandali të tillë ku duket se ajo çfarë ju keni parashikuar dhe keni thënë kohë më parë është bërë evidente tani? Kthejmë përgjigje që s'kan lidhje fare me objektin. Nëse unë bëj një shkresë dhe për këtë rrugë është bërë shkresë çdo institucion, është marrë, është kërkuar për të vazhduar dhe për të hetuar në lidhje. Përgjigjja që vjen është përgjigje që s'ka lidhje fare me objektin që unë ngre. Nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje. Tjetër gjë, unë kërkoj një përgjigje nga ata. Në përgjigje ata, sepse në dosjen e kësaj rruge kam gjitha përgjigjet e institucioneve. Kam edhe nga IKMT-ja, kam edhe nga të gjithë kërkojnë nga të tjerët, pa asnjëri nuk ushtron detyrat që ka. Dhe fundit pyetje, ka një heshtje nga të gjithë këta personazhe që ne përmendëm, po e kam fjalën këtu, i referohem disa eksponente të rëndësishëm që ju kohë më parë keni denoncuar zonjën Balluku, Ergys Vjerdhën dhe administratorin e kompanisë ANK-SHPK. Si shihni këtë heshtje dhe mos reagim të tyre në lidhje me gjithë këtë histori? Nuk kanë çat ton, e para dhe dyta ka, nuk ka vetëm heshtje, po ka edhe një reagim kundrejt meje, ku kërkojnë që unë të mos prononcohem. Por a, mbase, ju kërkojt juve të mos prononcohen? Mbase përdorë studion historii për t'ju thënë që te kanë të kotë, sepse unë nuk është se në këto të qështje i përdorë për të vendosur gjoba, ase për të shantazhuar njëri. Do t'a bëni këtë gjë edhe më vonë, nëse do të konstatoni problemet të tjera, e kam fjallën për akset të tjera rrugore, për ndërtesat të tjera, nëse ka probleme, do të vjoni të denonconi? Nuk merre me raste, merre me fenomen, dhe ky është fenomen. Për rrugët është e kotë që të bësh kalzime të tjera. E di pse për të pyetje, sepse ne realisht na duan dhe kemi shumë nevojë të njohim inxhinier të tillë edhe të evidentojmë dhe të sjellim përpara atyre e qytetarëve. Se në fund të ditës, kur ndodhin tërmetet, kuptojmë se çfarë është inxhinieria dhe çfarë janë inxhinierët dhe i kërkojmë ne pastaj ata. Deri më tani kanë bërë 3 kalzime dhe nuk janë kalzime as për të shantazhuar dhe për të vendosur gjob dikujt, por janë kalzime, janë 3 fenomene. Një ishte për bujqësinë në lidhje me Olafin. Kjo është për rrugët, është edhe një për pronën, se si në Shqipëri vazhdon dhe grabitet prona private edhe sot në vitin 2024. Zënë Nazarko, kënaqësi të kisha në studio, nuk e di, keni diçka për të shtuar? Jo, kaq, faleminderit. Shumë faleminderit për bisedën në studio edhe punë të mbarë në punën tuaj. Faleminderit. Mirë, kemi ardhur në fund të rubrikës opinione edhe për sot. Faleminderit që na ndoqët. Vjeni të qëndroni me News 24.